Përshëndetje të gjithëve. Sot kam një recetë për të gjithë ata që janë adhurues të çokoladës. Do përgatisim një kek të butë si sfungjer me çokoladë. Po ndërkohë filloj më njëherë nga puna. Në një tas do thyejm 2 vezë. Është një kek që për 5 minuta përgatitet. Shtojmë një gotë 200 ml sheme sheqer, masat sigurisht i keni dhe në gramatura. Dhe vazhdojmë ta përzijim për 5 minuta, derisa vezët të shkumohen dhe sheqeri të tretet. Shtojmë një bustin me vanilje. Gotat që po përdor janë të gjitha 200 ml-she. Shtojmë një gotë me vaj. Gjysmë gotë me kos. Vazhdojmë përzierjen dhe 5 minuta të tjera. Dhe më pas largojmë rasin elektrik dhe kekun do ta përfundojmë me dorë. Shtojmë një gotë me miell në sit, 10 gram fryrës ose pak sot buke, 2 lugë të gjellës me kakao, 2 lugë të mbushura plot. Në sitin pak shtojmë dhe gotën tjetër të miellit. Në total 2 gota me miell. Vazhdojmë ta përzijim me një përzierës vezësh me dorë dhe për 2 minuta brumin e kekut e kemi gati. Tu kemi një tav drejt këndore, e lyejmë me vaj ulliri, sigurisht që edhe me vaj të zakonshëm mund të punoni. Vendosim brumin e kekut në tav dhe do i pikim diku te 35 minuta në 170 gradë. Natyrisht që gjithmonë pjekja varet edhe nga furra juaj. E vendosim të piqet, ndërkohë që kekun e kemi nxjerrë nga zjarri, merremi me përgatitjen e çokoladës. Shtuam në tenxhere gati 300 ml me qumësht, një gotë e gjysmë nëse do e masnim me masa kuzhine, 2 lugë të gjellës të mbushura plot me kakao, 3-4 lugë gjelle me sheqer. I bëjmë një përzirje të mirë dhe e vendosim në zjarë. Vazhdojmë ta përzijem në zjarë derisa të filloj të vloj. Këtu kam gati 150 gram me çokoladë. E shkrim edhe çokoladën në qumësht, të filloj masa të trashet. Ndërkohë që kekun e kemi larguar nga zjarri dhe është ftohur, çokoladën e kemi të shkrirë në tenxhere me qumësht. Ja dhe keku, e kemi lënë të ftohet, e kemi prerë mirë. Peksojmë prerit që të ketë mundësi të futet çokolada edhe pak në brëndësi. I bëjmë edhe disa brima me këtë kunjën e dhëmbëve. Dhe fillojmë të shtojmë çokoladën e nxehtë mbi kek. Keku është i ftohtë dhe çokolada e shkrirë me qumësht është e nxehtë. E ndihmojmë pak me pikë që të futet çokolada edhe në brëndësi. Mund ta lëmë të qetësohet për 5 minuta, por edhe mund ta konsumojmë në këtë moment. Shtojmë dhe pjesën e ngelur të çokoladës. Dhe keku në këtë moment është gati për të konsumuar. Duket perfekt, si e thash dhe në fillim të videos, kjo recetë është për të gjitha ata që adhurojnë shijen e çokoladës. Është një kek i butë si pambuk, shumë pak përbërës kërkon ky kek dhe shumë shije. Shikojni sa i butë që duket ky kek, ka pak lagështinë e çokoladës dhe është perfekt. Të dashur miq, kjo ishte receta e ditës së sotme. Ju falenderoj që më ndiqni.